të dashur demokrat, të nderuar qytetarë shqiptarë, ula mund diasporë, sot unë jam një dëmuar politik me urdhër të Fatmir Gjakos dhe porosi të Edi Ramës. Ju e keni ndjekur vetë në seancën gjyqësore, në seancën plenare, dy javën e parë, dhe Edi Rama e parë e mbroi vendimin, dhe si që ndoqët po dhije, pyetja që ende nuk është bërë në publik, por që po e them, është pse Edi Rama dhe duruat dhije të komenton dhe një vendim gjyqësore. Ju e dini, qytetarët e dini, në çdo deklarim të tij të mëparshëm, për çdo proces gjyqësor që ka ndodhur në Republikë, ka thënë që unë nuk komentoj vendimet e gjykatave. Çfarë detyroi Edi Rama dije? Që shketi është në vetë. Që shketi edhe standarde, nëse mund të ketë në standarde ai, po për publikun, po flasim në mënyrë se si komunikon me ai. Në ta, qëfar dhe njërojë dhe Ramën dhije që ishte i tërguar me një vendim gjyqësor. Pra vendimin e mori, kënaqësinë e mori, burgu në dha, ndalimi për kandidim dhe për përfushat elektorale në zgjedhjet e 2025-s e mori, frikën e ti e qetësori, pse ishte Edi Rama e tërguar dhije, qëfar e qetësonte e kërën të Edi Ramës. Gjithu e këtë një vetë në seancën gjyqësore, në seancën plenare, Yeah, I'm part of the job.